burë që s'pët për grunë në botë, unë jam, në gjithë botën, unë jam burë. Ja ka bo grusë, gruja para me e drilë si zogu. Kjo është burë. Që ka bo une? Ha, që ka bo une? Një ditë e thyva televizorin, frigoriferin, lavatrice, zhjetë për para, për cop, cop. A jam burë, apo si jam burë? Si? Ku ishte gruje? Gruja nuk ishte në shtëpi. Ati, e, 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 që, s'ka dasëm? Po jo, më kam arruar dasma që a thua, ti është ora 5 e mëgjezit. Kur barojme? Kam arruar që i shpar. Barojme? Që lutem, ma hapa. Pira! Që pati? Barojme! Që kemë, zotri? Që t'ka ndodhur? Si është puna? A, me modër. Ullu, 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 ta ka dhërë nga fillimi. Ullu. Ke nevoj të që të është në pak? I gotuj, pëtëshe. Të si ullu? I gotuj, amon. Oh! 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 Dasma! Qa bati dasma? Martoj gruja vlajnë. Po në që shurë të trashgohë? Harim dhe rejtë. Të trashgohë. Erë njërin, 2 metrë e gjatë. Ha? Dhe të më ullë dhe mindesh ke bali im. Më rrë në shpullë, që e shpullë? Sy të ziza, rrash më tokun. Ishkëreti ti. Kjo së është gjokjo? Po? Po pas ta? Gruja e piskote. Ullë parë të kërcedaja. Gjaja, tezja, ullë pare, pa ullë që daje, bukë me liste, po që daje bukur, me liste, bukë të dhagja jo, të rëdhage, e ti që përnë unë? Ha? E pa unë u qëllë me kërësi, tre orë të kërësi, së ullë që kërë unë, kërë, tre orë të kërësi, në përdoni Rafaj ka fiku, kërë një, por kësërë, shate me lipe shpije, kështë s'ke faj, dhe shë pare, po të smorët, unë zinë farë, po gruja, të përmishin, tre orë të kërësi, në pesë pëqerek, më morën komët. Vite lokali për danë, njështë më dukshë me ka për pjetë. Kërë fillon gjithë dasmarë dhe orkestra. Me ti ik, me ti ik, me ti ik, me ti ik, shpëtohu. Sa mirë. Pse? Ere policia. Kujtun se thonë nana ik, nana ik. O ki të protese për nishve. Nana ik, me ti ik, ato policia unë shpi. Nana ik, me ti ik, ato policia unë shpi. Nana ik, me ti ik, ato policia unë shpi. E po shumë mirë do bërshkon shpi tani që ti ik edhe unë se ngella këtu sot. Piju që uj. Vizat e mora, biletet e avion t'i preva, t'ashtin në Itali. Që ke? Ke frike? Ato shalonin bashkë, ato kërë familje, qërën tonë, shpinë tonë, fëmijët tanë. Po kam frikë prate. Që frike kemi? S'ke pesim t'i mu? Po jo... Po shë ke frikë? Prap, kam shumë frike dhe është, kam frikë. Tja, mdo mu, së mdo mu. Që duko? Po shë ke? Kam gjuar shumë fjallën dhe e, brëndaj. Po ti nuk je për të shqitur. Po pëse për qëfar jam? Masurat që ke ti e, asë me qëra së bërë njëri.